Aktoria Sara Kolami është apo jo në një lidhje me aktorin e humorit Romeo Veshaj? E ftuar në E Diell, ajo tregon të gjithë historinë se si ka ndodhur dhe për çfarë janë aluduar të dy ata së bashku. Kohë më parë përfol se Romeo dhe Sara janë në një lidhje pasi ishin parë disa herë në të njëjtat vende së bashku, duke hedhur foto të ndryshme nga ambientet e lokalit dhe sigurisht detajet të tjera që fansat i kanë marrë si dyshim përsa i përket një marrëdhënie të re që po linte mes tyre. Por Sara shprehur ditën e djeshme se mes saj dhe Romeos nuk ka asgjë më tepër se sa një shoqëri e thon ndryshe. Por më vjen shumë mirë që fansat kanë arritur të kapin diçka që nuk është e vërtet dhe nuk arritën të kapin dot ato që është e vërtet, ka thënë ndër të tjera duke ngacmuar kështu fansat e saj, se ajo mund të jetë në një lidhje me dikë tjetër.